O Ibrahim, ka ra zi te syve, te këteni, te qofa. Jo, se frikën se i kom të gofë. Që tani fruti ju këfi. Jo, Liri, o qelë ma, si s'muj as me shi. Ez bre, mos më bo si vojzë, kap qele vetë. Oh, që po shvami që Ibrahim, e VIP. Që? Që i ke mush portalet me ti të që për 35 vjeqari bëhet synet Prishtinë. Një po. Ishim të rullovë, të shka dhe si pa gjëm, e të mirë. Që, po me të shmendunit me rëba synetije. Ma. Po, shërët ati lecoj komentet. Ma që be, o s'ka Xhemal. Hajde, të lexona në një. Be, mos bëni ai gore, o ka dalë Xhemal, mos bëni gore, mos më bën nervoz. Mo, mos se s'm ka me cent tjetër veç me të shu Kosovën, me marrë në e vizë dikun edhe m'ja thirë. Pa tresë që jam që pasha familje, më bo, më ma dhonë dikush një ide, qysh me hi mrena që aty, unë e pare jepi. Që që pare? Pare ajtë më lënë me pare, po që ajtë të fol. Ideja është qysh më mashti dikush mu në dorë në këto kthetra një herë mu. Edhe a di qa pe bujna? Ha. Veç pak. Kush të gjenë, kush të nxen, le të ma bjen mu një U herë. kry bre, u kry.